shkonte kështu me vorriz nga mbrapa, atje për jashtë, po shkundeshte, po dridheshte. Se unë e kam kuptu që ajo ka një pëlqim për Erlinin. Para një Ardhu. 3-4 ditë. Jo, para 3-4 ditë po. E dim që ditë. Para 3-4 ditë që ka ndodhur. E bën një tendencë. Po. Është loja e saj. Është në nominim. Po mendoj që ajo ka Po si ta ketë punë e madhe, unë s'përzihem ta e vitin. Kalimi pëlqen të Jo, se besoj. No. Riku, ti vjen në Tiranë. Më intereson kjo pjesë, po e di që Ajo tregon vetëm. Se ajo thotë që e ka një njeri jashtë që e do. Pa, puthu nazën gjithkohë. S'ka sens mu, s'më bën sens kjo gjë. Ta kupton? E bën me tendenca për lojë. Po s'është lojë e bukur kjo. Ta bën një femër, kundrejt një femër. I urrej njerëzit që futen mes dikujt. Unë sa bëj kurrë për. As nuk më intereson. Mashkulli i fundit jetë në tokë, vetëm se e ka pas shoqja ime dhe një njeri që unë po bashkëtoj këtu në shtëpi nuk ngatërrohem kurrë. Është gjest i ulët. Është s'ka karakter. Edhe llafet e mia që ja thashë se në besim, se e patëm një lloj bisede, e pyeta mund të të them Kesh përdori mua të gjitha më. I këti atë natën që u zunë me Ganiu? U zunë unë me atë. Erdhi jo për t'la frajeri, për i frajer tjetër, që qa po më gatë, të është qa të Kjo, më po. po kjo ç'pat, u përzita Se i do madhe. me dalë shpirti, tash se është nominim. S'ka qa më përdor më se s'di gjë tjetër, përdor Është duke e tregu veten shpirtlik kështu. Shumë e ligë është. Shumë është e ligë. Është shumë e ligë. S'ka nevojë me fola, dallon që Kështu në fytyrë. me shprehi. Fluturon deg me deg ajo. Shumë gabim. Është e ligë. Me të përmend ty për punën e frajerit, me më shajt mu familjen. Me tendenca bën. Me mi nxjerr mu Ndoshta sekretet. nuk është ai, thash. Po, mund të jetë ndonjë tjetër, edhe ma përdor direkt. As 2-3 orë nuk zgjati. Prandaj e bëra. Plas. Edhe ti o Alvës ke vapta, mund se se bën atë të madhe për ty. Më mos u merr me këtë pjesë ti se unë kam shok të dy ata. Kam tjera konfidenca nga Gani. Tjetër është konfidenca me ty, tjetër është me Ganiun. Pastaj ti je femër. Po je, Ganiu është mashkull. s'ka ku kapet. Po. Një goditje të ulët. Pse nuk erdhi Roni ta bëje? Që ka konfidenca me Linin, se bën? Se është njeri i kulturum. Dina i ku Mban po qëndrimin e vet ai. Se bën? Kjo ndërhyn kudo, gjë llafa, ne është më keq se të tjera. Janë bërë njësoj të treja. Janë pozicionu njerëzit, janë gjithë njëri tjetrin. E ka lidhë energjinë e njëjtë. Se E njëjta energji. Thoshte vazhdimisht, kur ishte me mua ishte mirë, kur u bë me këta me këta. E pyetja një pyetje Ester, pse mendon ti se ajo tani është afru me ata? Lidh energjia. A energjia i lidh njerëzit. Mënyra e njëjtë se si i shohin gjërat. Po. Fola një, fol këte, njësoj. Erdhe shante kesin, u rri me kesin. Po. U zu me Biblën, motra shpirti tash. Ku gjetën aq herë motra shpirti? E ka rrit ajo jashtë, sipas asaj. Po në rast se ke rritur Zemra, ata njihen gjithë me njëri tjetrin. Janë të bërë lojë shumë pis. Edhe këtë s'ma ndryshon njëri me njëri. Edhe unë Se lu topi. Ja kam thënë edhe Linit, ju gjithë po njiheni nga jashtë. Këto njihen gjithë Duket sikur me dhe sy nuk e komunikojnë. pranojnë asnjëri. Po. Sikur me sy e komunikojnë që Po, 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 e kanë ardhur me plan ata të gjithë, me strategji. Po pikërisht ne që jemi pa strategji kena për t'ju aty gjithëve, se te ne nuk parashikojnë dot. Ja, ja. Se s'komunikojnë dot. Jemi me ne. njerëz pa parashikueshëm. Ne bam bam. Jemi grabim. spontan. Po. Unë nuk ecë me strategji. E ka për t'ju prish herët apo vonë të gjitha. Si do që të vinë gjërat, të vëru qetësinë tënde. Ata të presin të të nxjerrin nga vetja. Mos e bëj atë, mos bjer prej e rregullt që bëjnë këta. Nerva janë Alba. Nerva janë. Unë prapë Nuk i nuk dal ka komandoj. vetja në kuptimin që ti shajt e ofendoj. Ti e pse si ata shumë aty ata. Unë dal shumë keq nga vetja. Unë i kam dalë shumë keq nga nga vetja. E shava shumë keq. E sha? Ishte dhe keqja tu. Po boj thash e prisha gojën fare. Sharje, qa i the, do t'i dish specifikisht të t'i ripërsëris, do me nxjerr mu kesh ti tash? Jo. Atëherë pse po? Jo, e ka fjalën që Do sharje. I thira, i thira, i thira, ajde se po e kurosja që qafët, tash unë po e kuros t'i shtroj. Se ishte pjesë e dënimit. Po, tha, kush. Kush e di që më jep urdhra mua, filloi. Ti ka dhënë nga Sa mirë që të ka lënë ai, sa e ka pa çaj e ti. Ua, thash, ku guxon ti flet ti për pijanec ordineri, thash, i bëre mu hiq qafë, se vjen alkool, më rri larg. Njëri shpifi lik, ja fillova të shaj pasi sa marta më. E ka meritu. E ka meritu për zotin, s'guxon ai me më prek mua tu kum them se nisi që ke fakiri atë natë. Si të la frajer, ti thash ke të drejtë të diskutosh të te. Ha bukë më dhe gojën, thash edhe flej gjumë. Filloi të nesër të më prek kështu. Mos të më prek. Po. E bënte me tendencë akoma, mos të më prek, më vlla, do me nxjerr mu nga vetja, dal shumë shpejt. Po mos të më prek, mos mu afro. Tjetër është me ta qajt hallin njeriu, me ta përmend, me ta qajt hallin, me u liru, tjetër është Ja, një pra, masje ai për ta, me s'është ai. tendencë negative. Ja, shumë negativa, gjithë. Shumë. Shi surrat shifi. Prerja fytyrës, energjia që të përcjellin, është shumë e keqe. Edhe më vjen keq si e prishin veten kaq shumë. Kjo I thash tjetra unë po ja bën bën si gji. ka bërë çdo gjë. I thash se ti e ja bën gji, thash unë bën do të lish shpiton. Ja bën gji, het. Jo përmendi ti Kosovën në Shqipëri në asnjë moment nuk përmenda Kosovën Shqipëri. Unë të thash ja bën gji. Ti për mu këtu je ja bën gji. S'më intereson fare, nuk më përmend as shtete as për shtete. I kam thënë po, ju të Kosovës, ju t'i përdorni gjërat. Ju të bëni si Kjo të mirë. opinionin tënd për? Po, Po, po. Ju bëni si të mirë surrat, të merrni atë që doni me merrni, t'i përdorni për keq. Kështu jeni të gjithë. Flas për këtë që jam këtu te shtëpia, a kupton? Nuk kam dalë në asnjë moment jashtë kësaj shtëpisë. Unë shoh ça, ça unë flas ça shoh këtu. Pse pikërisht këta janë grup më vete edhe i bëjnë këto intriga. Po, po. Lutem, se edhe ai e njeh Big Mama nga jashtë, janë shok. Edhe unë Ganiu. shoh nga shqiptarët. Ganiu më tha që e njeh Po, atë. më njifen. Po njihen gjithë Edhe këta. Big Mama tha që njifen, gjithë njifen. Mu, Big Mama, Ganiu, Roni, Limi. Ta të pesë njerë, po. Ai pak edhe I tha unë njihem me Limin, por nuk i bëj këto gjëra. Jo. Ka diferencë kjo gjë. Edhe me ty njihem dhe prapë si bëj këto gjëra me ta. Nëse jemi këtu asnjë moment Që jemi këtyre. njoh pak, po. Asnjë moment besoj jena Kemi vetë qëndrime mbrojt. tona, po. Vetëm se na vetë mbrojt. Po. Kemi Këtë qëndrime gjë do ta bëjmë deri në fund na. Se na s'kushi. Ne kena qëndrime tona. Ti ke njerëz që po. Ne s'bëjmë strategji të dyja për të bërë keq atyre. Ata bëjnë atë gjë. Ata me shikim dallojnë një me tjetrin që e bëjnë gjithë. Kesin dhe Ganiun i përdorë shumë. Po, edhe Nuri. Se bindin direkt. I qërë Se rrotull. s'ka një, s'ka një, e, e, si të them, s'ka një pozicion vetë këtu, akoma. S'ka ditë me e marrë. Dhe s'kam për ta marrë në herë. Shi se këta tjerët, se këta tjerët në përgjithësi nuk reagojnë shumë para meje. I vetmi njeri që reagon shumë para meje për mendimet e mia, kur i them, kur i dëgjoj, po grupi këtyre është vetëm Roni. Dhe prandaj më shqetëson a di Roni Zemra mos u merr më me Ronin. Jo, s'ka lidhje Do i Roni. prishësh punë vetes me limin. Më dëgjoj. Ma beso. Nuk dua, jo, e di për çfarë flas. Se ata Në janë rast shok se- nga jashtë. në rast se Mos do ishte ndërhyj Nuri, mo aty. Më Prandaj ta kam thënë dhe dje. kupto, Nuk ndërhyj, më dëgjoj çfarë dua të them. Asnjëra nga këta tjerat nuk reagon, ashtu si reagon Roni dhe mendoj që ai është pika që din disa Roni i gjëra ka të zënë keq rrota bishtit interpretimeve. këtu, më, i ka zënë rrota bishtin aty. Prandaj them ai pale që Se e din. s'din atë ma i shkreti se e shoh që ato edhe për ne tjerë ka respekt se jena me shtëpi, nuk din atë ma i shkreti. Për intrigën e bëjnë gratë. Janë shumë të liga. S'ma ndron njeri këtë se ma japin energjinë. Unë funksionoj shumë me energji. Më përcjellin energji shumë keq. Këta tjerë bëjnë gjithë familja. Dhe e shoh Janë që nga asnjë gjithë këta. ky grupi, Po të bëjnë. po, e Po të shoh- bëjnë. E shoh që nga gjithë ky grupi, vetëm Roni mund të jetë ai i pari që mund të thyhet në kuptimin e mirë të fjalës, që mund ta thotë realitetin që Se po ndodh mes ndihet tyre. keq ai kur ja bëjnë dikujt diçka. Po. Prandaj është. Prandaj unë po përmend disa herë Ronin Mos e dhe disa përmend më muhabete. Alba. Ma dëgjoj. A që të ketë ndodhë situatë që unë ta thërras Ronin me u sqaru kurrë s'ka ndodhë. Vetë ai ka thirr. S'e di ju kam pa bashkë se kush ka thirr s'di gjë. Po ja pra këtë po them se po bisedosh Nëse situata sikur unë e kam mos u kërku. merr më me këtë pjesë, se ti e di ku është Rase pozicionuar ai, njeri. mos prit të mbroj ty. Jo Roni, po të gjithë. Kushdo që më drejtohet mu, unë do merrem me secilin. Kushdo që mu më drejtohet. Mirë, më mirë ti do ja kthesh përgjigjen. Kushdo që mu më drejtohet, unë merrem A, që sa të të kërkojnë veç, mos prano. Në grup, aty, surrat, sikur ta bëjnë, ashtu bëjnë. S'ka veç e veç më. Me kartat hapura. Mos u ul më veç e veç, me asnjë. Nuk ke nevojë të sqarosh asnjë se kur ta bëjnë këta, ta bëjnë gjithë në grup. Pse duhet dalësh ti veç? Këtu e kam. Unë këtu e kam gjithë. Ndoshta s'jam shprehur ta kuptosh siç duhet, po e gjithë logjika ime qëndron këtu. Mos e s'ke pse del veç. Thuaj gjërat në grup, sikur ta bëjnë ty këta për tallje në grup, edhe ti aty flasja mes gjithëve. Vetëm që unë s'jam tipi me i diskutu me persona gjëra në grup. Ashtu bëja, ashtu e duan. Unë që s'jam ai tip. Se mu edhe po më erdhi kesi që më thotë Alba të flasim diçka, unë i them hajde burum. Është ndryshe Po me bëra që vajzat. këta se bëjnë. Është ndryshe me vajzat. Koreografitë Arnaut Gücü'nün Se në këtë drejtim nuk e vlerësoj a është mashkull a është femër, thjesht fakti i respektit bisedës. Do të rrosh më edhe Njëri me tjetrin. Marrëdhënia jote me Limin duket lojë për nxjerr. Duket lojë kjo e jotja me Limin me nxjerr nga vetë. Ti mendon? Ah. Jo? Komplet emocioni pastër. Nga ana jote. Komplet emocioni pastër. Nga ana jote. Që fillon? Nga ana jote se ti Nga ke ana ime. shikimin e pastër. Jo se se ka ai, po kam frikë te loja, te strategjia ajo. Sa gjë e ruan. Shif kur ma boni mua ai jashtë jam këtu më apo ta është? Unë nuk besoj te meshkujt, Alba, prandaj jam kështu. S'kam besim te meshkujt, fare, zero. S'kam më shpirt, se jam djegur shumë herë. Kam besim. Unë jam djegur shumë herë. Unë jam djegur shumë herë dhe s'kam besim më. Më i në qoftë gabim, ndoshta kam gabim. Po po e di e kuptoj. Por, nuk shumë duket, do bëjë Unë kam zgjedh kem besim te fjala aty, po sigurisht edhe pse kam besim te fjala aty, unë nuk e jap 100% Jo, jo, mos e jepi që për shi, s'është momenti ta Unë japësh. atë se kam puth buzë. Është herët zemra ime. S'kam ndërmend. Vin gjëra të rrjedhshëm. Ama Lëri, 100% lëri, lëri kohës. Po. Lëri kohës. Ama kam besim te fjala aty që kur thotë që shoh si kështu njeri, vërtet më shef, edhe kur më thotë që du me të njoft kështu tamam, e besoj, e di? A llafe që i përdorin ka lart e poshtë, jo për për demaskim, jo për më ta nxjerr suratin dona i ty, nuk i besoj fare asnjërit. Le të flasin gjithë, nuk i Jo, besoj. jo, le të flasim, po që nuk e di me ta. Në fillim ndihesha ashtu, shumë vigjilente, mos e ketë ky për lojë, mos e ketë Mos për e lojë, hup mos e ketë për lojë. vigjilencën, mos e hup vigjilencën, akoma. Akoma jo. Por për disa Nuk janë gjëra e besoj konkret, fjalën. nuk janë konkretizu gjërat. Fare. Janë në ajër. Janë inate si për gjërat tash. Kujdes. Kena Bëj pas në kujdes. momentet tona, bisedat Bëj tona, kujdes. të dy. Gjithsesi, ruje veten. Jo, Si për do tani shoh. të ruj, unë nuk e jap 100% tim. S'është Se është edhe ambienti që s'mund t'japësh 100%. Plus që se një është për ku e njohë të për dy javë. S'mund të thosh e njoh një njeri për dy javë. Okej, ke Edhe se pëlqim kam në gjë dashur tjetër. akoma, shembull, e kupton se po. Tjetër është ta kesh dashur e më shumë. Ama Është gjë duke tjetër qenë se ajo. thjesht je vetëm u njoh, Është problem tjetër ai. Se di unë për vete tok pashë mu ty ose dikë tjetër ose qoftë nga ekipi kundërshtar fjala, se tash janë bë grup ata. Po ç'të reagoja? Ç'të reagoja? Unë u hutova fare. Jo, s'e kisha fjalë për atë situatë. Po e pashë ndërton një femër raport me një mashkull, më edhe sikur armikja e lojës tjetër, mu kënaqet shpirti. Ashtu jam Bëhem e edhe unë. lumtur. Ashtu jam edhe unë. Mu më gjithsoj sytë kur i shoh Shpirti im, po se ne nuk jemi njerëz të këqij. S'kemi zili. Nuk ekziston zilia. Kënaqemi kur i shoh unë. Disa njerëz kanë bërë bashkë dhe janë sot me fëmijë me Edhe familje. unë shumë. Jo, po, që në shkollë. Edhe unë kam bërë. Ne kemi qenë në shkollë, Po. në një klasë, gjashtë çifte. Edhe unë bashkë se unë u ndava. Ata janë akoma janë me fëmijë. Sot e kësaj dite, po mirë. Edhe unë vdes për këtë gjë. gjëra. Leja, le tani. Për zotin janë gjithë martu. E kam komën e marrë. Veç se pa dikush komën e marrë me mua. Se janë me tendencë njerëzit gjithë. Prandaj them e di, Prandaj them. veç që të kënaqem, shumë e tregoj shpirtin e keq. Unë sikur Big Mama ose se Si Krisi ose nxihet Luri, surrati, shifi si nxihet surrati, i kanë ngjyra. I ndrojnë shumë ngjyra fytyra. Dje herë kam pa shumë mimika. Çfarë mimika është bre? Nga gjitha. Kejsi. Big Mama. Ma mirë media që nga ata të treja. Treshja brazilian. Treshja brazilian. Hajde basta. Për zotin, më ju ndodh atyre unë kënaqem me gjithë shpirt, me gjithë zemër. Edhe ti? Po s'mërzitëm kurrë. Partoj. Ja na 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 ne, qoni moj goca, gostiron se e. Ja na na, ja na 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 ne, qoni moj goca, gostiron se e. Hop, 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 hop. Raka, raka, dak, dak, taka, taka, rak, taka, raka, raka, tak, taka, taka, rak, taka, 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 rak. Hajde Bisha. Opa, Messi! Dribbel Messi! Opa! Tregoj që Hop, hop, hop. Se kishte pa atë kush në të shtive. Vetëm ta shoh pak se është akoma sa ti rregulloj raportet me këta ai Me edhe. kë? Ku është Timi? Mos të shpi ndoshta vetë. Se ka me kështu tani se derisa ju rregullon këtë Është raport. edhe ai konfuz. Është edhe ai po. Është shumë konfuz. Po shkoj t'ja afroj. Ja na ne, gostiron se kujna je. E kujna je, tregoj kujna je. Tregoj. E imja. E imja. Vetëm unë e kam fut. Ti e E kujna kam privatizu. Hop, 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 hop. Po shkoj vetëm ta shoh pak atë se është konfuz ai tani se si ka raportet mirë me tjerë, ta më duket sikur po qëndron vetë. Cili? Po duke fol. Me kë? Ja ta shoh një herë. Ta shoh po ti je duke fol bi prap. Dardana, fillove nga dashuriçkat edhe ti? S'ke trup, s'ke... Erdhi orë Haj. Prapë si ajo të duke. Përshëndes Si ka mundësi? Elinarën, Esterin edhe Erandin me këtë këngën. Hajde herë, hajde herë. Hajde ta shohim. Hajde herë, Lale. Tak. Po, erdha mi sekond. Op, op, që po kërcej vetë. O, bo, po. O Tiron, o Tiron, ti për ne je kampion. O Tiron, ti zemra jon, po e nisim një këtë kohë. Për ekipin ton kampion, se që do në gjithë Shqipnia, dhe e do gjithë kjo Tiron. Po ton e mbron Albani, Jepi. i dhe kursi të rivani. La la la, te kampion e Dardana, mos është u kruj Tirona. Hajde Dana. Ku i ke bërë të matasu? O Tiron, ti për ne je kampion. O Tiron, o Tiron, se për ne je zemra jon. O Tiron, o Mbaruam Tiron, të erdhëm. ti për ne je kampion. O Tiron, Se për ne je zemra jonë. Bravo, Federico. Tiron, o Tiron. Ku iku ai këngëtari nga Puka? Se se kjo Tironën ai. Racisti qelbur. Bravo, maestro. Po ne kena goca. Si rrëshkiti bira direkt. E, jepi, filloje. Hajde refren. O Tiron, o Vllazëri, Ti për ne zemra jonë. o Vllazëri, o Vllazëri, ti për ne je zemra jonë. O Tiron, o Tiron, Ti për ne je kampion. O Tiron, o Vllazëri, o Tiron, je se kampion. për ne je zemra jonë. Hajde. Hajde e bukur aty. Po, tani. Hajde. Hajde Linara, hajde cowboy sjalani. Ktheu, mos ika ne, ktheu ne. Ktheu se dojnë që me dresja. Sa e madhe. O, Hajde, muzik fshati. E, E pa është kështu kjo. Prit. Ta thirr kush me ongë. Troka, s'kemi vend. Le merri, leni mi prima mujqi. Jo, s'dum tani, ha? Mbaroj orkestra, Do vim, mbaroj do da. kënaqemi dhe mori. Ne jemi gjatë e shtëpisë, kur ti ikim këngë. Ah. E mos ik se e goca shtëpisë. Sikle. Unë edhe kafene, Vazhdo, ne. kthimi gjatë. Opa! Kjo që duhet njerëz që qozin na do na vrasin pikë mama. Riku, u bë ushqimi gati për gjithë Maestro, kafshët e kemi Hajde, 100.000 come lekë on. borxh. Ftojmë në tavolinë. Come on baby, light my fire.